Italia ka numërin më të lartë të viktimave nga COVID-19 në Europë kjo pas i ditë në djelë, ajo të i kaloi edhe mbretërin e bashkuar sa i përket numëri të viktimave në kontinentin e vjetër. Si pas të dënave të siguruara nga Universiteti John Hopkins, Italia ka shënuar 64.520 viktima që nga fillimi pandemis, ndërsa Britania ka shënuar 64.267 viktima por si pas ekspertve në fakt shifrat mund të jenë shumë më të larta, pasi shumë vdekje besot të kenë kaluar pa u zbuluar, përshirë ato të personave të moshuar në shtëpite pleqve të cilet nuk ishin testuar për COVID-19. Në përpjekje për të kontroluar për hapje në virusi gjatë festave, kërë Ministri Italian Gjusepe Conte ka forcuar regulat të uthimit për përjudhen e festave të kryshlindjeve dhe vitit 3, duke filluar nga 21 djetori dheri me 6 janar, Njerëzit nuk të tjenë në gjendje të ulltojnë me disë rajoneve, përveç se për pun, ose arsu urgjente si që janë problemet shëndecore. Gjermania në anën tjetër e cila ka shënuar një shkall të ullet vdek shmërje në raport me Britanin dhe Italin, ka deklaruar dje mbyllje totale nga 16 djetore i dherin 10 janar, duke shkaktuar kështu mbyllje në bizneseve dhe shkollave në vend. Në Francë, 24 ore të fundit u regjistruan bi 11.500 rastet të reja me COVID-19. Shumë më te për se synimi qeveris për të arritur në 5.000 raste në ditë, si pas shifrave të lëshuar nga agjencija shëndetsore Shtetërore. Vendi aktualisht kam bi 25.000 pacientë të shtruar në spital për shkak të COVID-19, një shifër kjo e të jetë lartë, pavarësisht masave të shumë të akufizuese në vend prej 30 të torit. Ndërko në anën tjetër, në Zvicër, Spitalet në Gjenevë, Bern, Cyri, Bazel dhe Lozan, kanë arritur posuajse në limitet maksimale.